Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update. Do t'jeni me mua Sali Doçen për gjatë minutave në vijim për të parë zhvillimet kryesore sa i përket luftimeve intensive në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas, por gjithashtu edhe zhvillimet më të fundit sa i përket luftimeve intensive mes Rusisë dhe Ukrainës në Europën lindore. Nga veriu deri në jug të Ripit Gazës, për gjatë 24 orëve të fundit forcat e mbrojtjes izraelite kanë kryer disa bombardime të tetë intensive, të cilat kanë lënë të vrarë të paktën 21 personë. Do të shojmë së bashku në frontin e betejës se ku ka ndodhur këto sulme dhe ku është numri më i lartë i viktimave. Bombardimi kryesor ka ndodhur pikërisht në Al Nuseirat, në kampin e refugjatëve në qendër të Ripit Gazës, ku raportohet se kanë humbur jetën të paktën 10 persona dhe 13 të tjerë kanë mbetur të lënduar. Sipas asaj që shkruajnë mediat ndërkombëtare, në mesin e viktimave në këtë kamp ishin 4 gra dhe gjithashtu edhe 2 fëmijë. Një tjetër sulm pikërisht në një shtëpi në qytetin e Gazës ka lënë të vrarë të paktën 6 persona, sipas asaj që kanë raportuar mediat ndërkombëtare, sipas asaj që shkruajnë të gjitha mediat në lindjen e mesme, në mesin e viktimave, pikërisht në këtë sulm ka qenë një grua dhe gjithashtu 2 fëmijë, por sulmi më i rënd që ka ndodhur pikërisht ditën e hënë në Ripin e Gazës ka qenë një sulm i ndodhur në kampin e refugjatëve Al-Mawazi, pikërisht në Kanjonis. Zona ku ka ndodhur sulmi është pikërisht kjo e qarkuar në hartë, ku si pasojë bombardimeve izraelite kanë humbur jetën të paktën 6 palestinezë të pafajshëm, të cilët ndodheshin në një furrë buke për të marrë ushqim pikërisht për familjarët e tyre. Lufta është intensifikuar për gjatë javëve të fundit me Izraelin, i cili ka deklaruar se do të luftojë në çdo cep të enklavës palestineze, me arsyetimin se militantët e grupit palestinez Hamas po zhvendosen së bashku me civilët në zonat e banuara. Ofensiva ka qenë fokusuar për gjatë javëve të fundit në jug të Ripit Gazës, me qendër në Kanjonis ku janë zbuluar me 10 tunelet Hamas, por gjithashtu edhe në qendër të Ripit Gazës dhe ka pasur një rikthim të luftimeve edhe në veritë e enklavës palestineze me kampin e refugjatëve Jabalia. Kjo është gjithçka që ndodhi në frontin e betejës sa i përket numrit të viktimave, por Izraeli po mendon në mënyrë strategjike sa i përket mbrojtjes së territorit dhe sovranitetit të këtij shteti. Së fundmi është zbuluar nga mediat ndërkombëtare se një general i lartë izraelit ka menduar që të krijoj një zonë tampon pikërisht mes Izraelit Verior dhe Libanit Jugor. Këto janë raportime që vijnë të gjitha nga mediat ndërkombëtare që kanë treguar se Tel Avivi po synon në mënyrë strategjike dhe ushtarake që të krijojë pikërisht një zonë tampon si pasojë e sulmeve të kryera nga rebelët Huthi pikërisht në veritë e Izraelit. Kanë qenë në fakt rebelët e grupit Hezbollah, të cilët kanë sulmuar veriu në Izraelit dhe kanë bombarduar me 10 ndërtesa dhe godina ku kanë mbetur të plagosur me qindra civil. Sipas asaj që është raportuar në mediat ndërkombëtare, kanë qenë mijëra qytetarë të cilët janë evakuar nga autoritetet izraelite pikërisht në veritë e Izraelit, si pasojë e kërcënimit të vazhdueshëm të bërë nga militantët e grupit Hezbollah, një grup ky i cili është mbështetur nga Irani, njësoj siç janë militantët Huthi apo edhe militantët e grupit palestinez Hamas. Lëvizja e Izraelit dhe strategjia e tyre për të krijuar një pushtim në Libanin Jugor do të cilte për shkallëzim të konfliktit në lindjen e mesme, por sipas asaj që shkruajnë mediat ndërkombëtare, mbi këtë hap të cilin synon të marr Izraeli ka njoftuar gjithashtu edhe aleatin e tij më të rëndësishëm pikërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka qenë ministri i mbrojtjes izraelite i cili ka pasur një bisedë telefonike me homologun e tij amerikan Lloyd Austin, i cili i ka deklaruar se nuk mund të ketë një marrëveshje me grupin Hezbollah sa i përket bombardimeve që po kryhen vazhdimisht në veri të Izraelit, dhe për këtë arsye opsioni më i mirë do të ishte pushtimi i një pjese të jugut të Libanit në mënyrë që të mund të krijojë pikërisht edhe një zonë tampon për të mbrojtur civilët e pafajshëm. Do të zhvendosemi me vëmendjen tonë tani më për të folur mbi luftimet intensive mes Rusisë dhe Ukrainës. Presidenti rus Vladimir Putin duket se nuk ka ndërmend të ndalë luftën në Ukrainë dhe për këtë arsye për herë të tretë që për shkurtet vitit 2022 ai ka urdhëruar një shtim të ushtrisë me të paktën 180.000 ushtar, duke e rritur numrin në më shumë se 1.5 milion të gjithë trupave ushtarak cilët do të jenë aktiv përgjatë fronteve të betejës. Sipas asaj që shkruajnë mediat ndërkombëtare, kjo është era e tretë që rritet numri i ushtarëve rus pikërisht, të cilët janë në gatishmëri dhe më parë në vitin 2022 ai kishte urdhëruar dy rritje zyrtare të numrit të ushtarëve me 137.000 dhe 170.000. Informacioni i fundit për cilin do të flasim në World Update lidhet me situatën e bombardimeve intensive pikërisht në verilindje të Ukrainës. Rusia po përdor ato që janë të njohura si bomba trëshqitse, armë të cilat kanë një kosto tetë ultë, por janë tetë efektive në frontin e betejës. Të përdorura që nga epoka sovjetike dhe të modernizuara nëpërmjet elementëve të ndryshëm, këto bomba
kanë shënjuar fatin e luftës për gjatë muajve të fundit, ku sipas medjave ndërkombëtare janë rreth 3500 bomba rëshqitëse që hidhen çdo muaj pikërisht në territorin e Ukrainës. Një prej tyre ka qenë ajo edhe e sulmit të fundit në Kharkiv, ku mbetën të plagosur më shumë se 44 persona dhe një tjetër person mbeti i vrarë. Ishte ky informacioni i fundit i përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më të rëndësishmet e fundit nga dy konfliktet më të nxehta globale.